Miqtë e televizorit Rëzava, përshëndetje, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Kjo është puntata 233 e emisionit Login. Jemi me një të ftuar shumë të veçantë, vjen nga fusha e futbollit. Ajo është futbolliste e Sport Club Juban Danjës dhe në fakt është momenti për ta prezantuar, mirë se vjen Claudia Rotani. Faleminderit për ftesën. Si ndihesh Claudia, sepse e di që ke bërë ca pushime që ç'të të them, ke qenë në një vend të largët, por edhe shumë të ndërruar nga ne shqiptarët. Ma thuaj ti vetë. Me thonë drejten, asun vet nuk e imaginoj edhe nuk e di se si kam arrit me shku atje, po kur e kam prikat onër që është onër e gjdo shqiptarët, e gjdo njerëjot, është shumë bukur. Dhe ku ka qënë Claudia, do thone ju, në Antarktid? Në Florida. Jo, s'ka qënë Antarktid, po ka qënë në Amerikë, në Amerikë. Në Amerikë, mirë, po në fakt e ke menduar ndo njëherë për qënë në Antarktid? Pse jo? Do të kishte qenë një eksperiencë veçantë në mes të një kontinenti të akut, kur e dizi do ishte si eksperiencë mirë. Më duhet që bërë në Amerikë, që doje në Amerikë së pari? Me që e lanë me një herë, po, ti kam të afërm, kam tezen, edhe po me që e herë u largum nga fusha sportit, bënë disa pushimeve të mira, atë pse jo, në Amerikë. Kur e përfundove kampionatin e futbollit? Kur e përfundove? Në midis të majit, kemi përfundu sezonin futbolistik. Dhe që nga jo kohë ti vajte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Jo, kam mas një muajit. Në Florida, patë mundësi të vizitosh besoj dhe vetë qytet shteti, sepse atje janë paga shumë zi shtete. Dhe si ishte si eksperiencë? Shumë e bukur, nuk kam fjallë, unë jam ma gjepsu nga i dhenë, është komplet tjetër, është si në për filma. Pse, qëfar ndryshon me Shqiprinë, përshon njerëzit, ku ndryshojnë? A përshemo, të këmënyra se si ato sile, njënë shumë thjeshtë. Të kortegjojnë, të flirtojnë me të shonë? Jo! Jo? Kjo bësha pak, si ka mundësi! Po si ka mundësi, përte? Po të ishin thjeshtë, të shikushin tonë përën e vetë? Ti pa dhe mundësi të thoje pikërisht edhe shtetësim të ndë shqiptare për shumë me Amerikanët, apo nuk pa të ndo një bisjet të afer me ta? Në fakt, kur dhe ishim në për restorante, dhe bëthon, arsyeja që ata kushit e mi i thoshin kamarjerve, jemi këtu të festoj mardhin e kushin së tonë dhe në përqin. Si prishin faktin që ti vjen nga Shqipëria? Po, thoshin, oh, Albania. A kishin një huri për Shqipëri? Po, pak. E dinin ku i binde në hartë Shqipëria? Pak! Oke, mirë. Dhe të shkëpusim për pak bisedën, Claudia, sepse do të vemi tek një hapësirë e parë muzikore, do t'jetë pikërisht Elvana Gjata, nuk e di sa e do gjonë Elvana Gjatën? Me kongin Mike? Jo, do t'jetë kënga e para fundit e saj, ku vajti? Më pëlqenë shumë. Por jo si shteti, ku vajti? Të e themë për ina të tekniku të pulti që thotë, sa herë përmëndu më fjallën ku vajti, mos e thuaj si shteti, po në fakt duhet të asëqarojmë që ku vajti është termi ku vajti, jo si shteti do më thënë ku vajti, sepse edhe për këtë nuk e ka pikërisht këngëtarja në fjallë, Elvana Gjata, është momenti për të rikëthyre pas hapësirës muzikore. Pam pikërisht Elvana Gjatë, një këngë që dëgjohet gjithandej në fakt në përplazhe, kjo këngë është në maksimumin e vet, po edhe këngëtarja Elvana Gjatë është vërtet me këmbë të çfarë. Vetëm në Amerikë sunit e ka dalë. Mirë, më thoj pak Claudia, ç'bëhet me futbollin? Vërtet, të pyes si është kjo gjendja e Juban Danjës? Ekipi të parë të futbollit kanë përshtypje në vendin tonë. Po, ekipi i parë, cilësohet si ekipi. Keni fyer një mentalitet si ekip dhe të gjitha. Më thuaj si po shkojnë? Në fakt, unë ekipin e Juban Danjës nuk e kam po qyrë se kam marru kampionate, se i nga shkëput. Nuk e më kontakte për momentin në asme vajzat e ekipit? Kena kontakte në për komendin që nga bojnë për Facebook e Instagram. Po, si ishte kampionati që përfundoj? Në fakt, kampionati që kaloj ishte pak, jo se herë të tjera. Këpadët rival më të mlej, nuk padët një pozicion të mirë, okej. Po, këpadët si rival? Po, rivali më i malë normal që është Vllaznia. E keni si derbi? Po. Po përse si nga shumë lërgë, sepse të posë për arsty se nga kena shumë vajzat të reja në ekipë dhe mendoj që kja është arstyja që nga jena pak më adopë se ekipët tjera. Qëfar bëhen i zjeni me grushte? Unë s'ka patur mundësi në fakt të shikoj një ndeshje të futbolit të femra, por gjithësësi duhet të di më mirë thejbin apo në cionë një derbi në futbolin e femra në Shqipëri. Ju zjeni me grushte? Qëfar ndohë në ndeshje një bandanja Vllaznia? Në fakt, nuk ka se nga... Bojmë në grushte, ju, po, është vetë gjelozi mes femnave. Po mirë, pëse i keni inatë ju vajzit e Vllaznisë? Kush? Po ju të Juban Danjës, ani, ju ti vetë personalisht, pëse i keni inatë? Ju... Po mirë, ato janë kampione, dhe... Po, nësë i keni inatë, ato janë shemë për një, dhe ma shemë. A, okej, mirë, unë e keq kuptova, tjera, unë pash pëse i kanë inatë, po. Në fakt, andodhë që të keni inate
mes vet kolegeve, le t'i quajm, edhe brenda ekipit. Po ndoshta jo i natë, po ndoshta xhelozi më ke, por nuk as të shprehun. Për shembull, ndoshta më shohin që ai mund bëj një lëvizje më të bukur edhe më tha me vedi pse ai mund mas të bëhet lëvizje. Nuk as se ja shprehemi në tjetrës. Mirë, dakord, nëse ndodh për shembull të them unë ty që aziheni mes skuadrave rivale, mund të jetë deri diku normale. Po mes vet kolegëve të një ekipi a ndodhin zënka, grindje? Po, normal që ndodhin se si menaxhohen zakonisht. Në fakt, a ka ndodhur ekipi jo, nuk as të kanë ndodhur, domethënë na ekipi qet. Mund të na mezi situatë. Po në fakt në ekipet e tjera ka ndodhur? Po, ka ndodhur, domethënë, por nuk as e ka pas në kush janë vajzat që losin më ashpër në kampionatin shqiptar të futbollit, që luajnë vërtet shumë fort. Në fakt ekipi që luajnë shumë fort nuk janë shumë fair play. Janë vajzat e Fierit, Apollonia Fierit. Apollonia Fierit, që ndoshta nuk janë të nënitë. Nuk e di, ndoshta. Ata luajnë shumë ashpër dhe duajnë me zgjedh situatën gjithmonë ose me një fjalor kështu. Ja, përshtatshme. Po që ka dhe përdorim të termave banal, gjëra të tilla. Nuk pa tham krejt ashtu, por ko. Ku qëndron vështirësia e të bërit futboll mes vajzave në raport me futbollin e djemve? Për atë sa mund të perceptosh? Tu pas për arsysh se djemë, dhe më thonë, njëhet si futbolli i meshkujve, vajzat ka nartë ma vonë, djemë është ma profesional, kurse të vajzat është pak ma ndërmyshe. Nuk e kuptoj në ushtatë, vetëm lujnë për sepse jo të gjitha luajnë për pasion, dikush luajnë ndoshta edhe për çejf, për e marr trupin në formë, edhe nuk kanë tëna seriozisht si e ka dikush tjetër. Ti për çfarë hyre futbollit? Ekip për arsysh që do të thonë. Besoj për të mbajtur trupin në formë, se më në formë se kaq nuk bëhet. Jo për në formë. Pse tu desh pjesëmarrja jote në futboll? Është diçka kur e vendon kur je vogël, çfarë din ti më bë kur të rritesh? Është ajo nuk i di, është dashnia jeme e parë futboll. Është një vështirësi e brendshme. Po, unë futbollin e kam oksigjen. Kur e kuptove që ishe bërë për futbollin? Kam kenë moshën 13 vjeçare. Në fakt, ma vogël kam dashur të më bëj gjithmonë balerin. Dhe balerin vërtet? Balerin. Po mirë, baleti dhe futbolli. Apo art. Aty janë. Më thuaj pak kush ta bëri ftesën për çm pjesë ju bandanjës. Në fakt unë luaj gjithmonë me djemë të lagjes edhe më thoshin gjithmonë që shko diku te një ekip se je talentuar. Por në fakt presidenti i ekipit ju bandanja në shkollën kur isha unë në gjimnazin në Bushati, erdhi me trajnerin. Aty edhe provuan disa vajza që kanë qejf. Aty pashë se në të vërtetë ditarja jeme, ëndra jeme ashtu realizu. A ke ndërshuar skuadrën e futbollit gjatë karrierës sonde? Në fakt, unë bëj 8 vjet në tetor që merrem me sport dhe 8 vite kam luajtur në ekipin e bandanjes. A ke menduar ndoshta për ta lënë një bandanjën për ndonjë skuadër tjetër? Në fakt, nuk e kam menduar që ta la për një ekip në Shqipëri, por ndoshta në qoftë se Zoti. As për vllazërin kampione, Zotaria? Ju banin ju. Okej, është dëgjera ato, gëgja. Ndoshta ja shtetit mund të shkoj me lujt, por mëna Shqipënisë jo. Ku mund të shkoja për shumë? Ja shtetit, në Amerikë. Në Amerikë, për vojnë të një ekip. E futbolit të femra atje, okej. Mirë, më thuaj pak, si e shikojnë atmosferën që kryohet në vëndin tonë, kur luhen ndeshje të futbolit të femrave? Si janë tifozët? Qëfar si edhe kanë, qëfar agimi kanë? Në fakt, më përpara, kur e menoj në fillimet, kur isha pak ma vogël, kanë kenë pak ma shumë, në vishin në stadiume, kur lute ju bandanja me Vllaznin, në stadiumi Lorë Buriqit ishte tribune, ishte pjot. Ti pëthuaj që ka rënë interesi? Ka rënë interesi, sepse ka rënë dhe niveli, vajzat e vazhdojnë një formë moshtë më ne e lojnë futbolin. Si gjeni kushtet e servitjes në përgjithësi? Në fakt, kushtet janë shumë të mira, të pas për arsysh se edhe presidenti investon shumë të ekipi jonë. Dhe më thonë, a i në mërë nga shpia, në qënë për më shpi, shkurës të një vjetë. Pra kujdeset vazhdimisht. Oke, të të pyes pak, largohen nga futbolës, si ke raportet në fotografit, bërë shumë foto? Po bëj foto si gjithë. Nuk të pyes pa qëllim, sepse kemi rubrikën pikpamje në këto mene, ne kemi përgjithër disa nga fotot. Kështu që vetë në fakt, Klaudia nuk e di, se cilat janë fotot e përgjithëra, por gjithësi do të vi si një surpriz, është sigla pikpamje dhe rikthejemi njëherë tek fotot. Dhe shohim foton e parë, Klaudia, ku jemi këtu? Kam përshtypjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a? Po, këtu jemi në
Kur është bërë si foto? Është bërë në ditën e pavarësisë të Amerikës me 4 korek. Ok, dhe në fakt dukesh që ke veshur edhe një lloj bluzë shumë të bukur me flamurin amerikan. O, sa shkova aty, unë bën amerikane direkt. Ok, nuk të pyes më tepër për Amerikën, duke qenë se u ndalëm në fillim më herët në emision, ndërkohë që është momenti për të vajtur tek një pikpamje tjetër. Dhe jemi këtu gjatë momenteve të lojës apo stërvitjes? Këtu jemi, jam në grumëllim me ekipin kombëtar, jemi në Bullgari, në një ndeshje miqësore. Si është atmosfera në raport me ju bandanjen tek ekipi kombëtar? Sepse aty janë nga gjithë vendi, ë? Po, po është krejt mirë. Domethënë, a janë po aq miqësore marrëdhënie që ti ke aty? Në fakt aty... kur shkon kombëtar, domethënë harrohet çdo gjë që bën në klube, harrohet nga tresat. Aty jena një ekip edhe nuk mund... Për vetëm një qëllim, kështu po, që... Po, kështu që nuk mund e me pasë... Kush është lojtarja më e mirë për ekipi... posteje tek ekipi kombëtar? Sepse e kuptoj që është pyetje pak e vështirë, po gjithsesi, kush mendon? Nështë që për nështë për mendimin tem, është... E ka kënë pjesë e kombëtarës, është Fortuna Velaj. Aja për momentin nuk lunë ma me kombëtarën, por është një shemull që duhet të merret dhe një lojtarë shumë punëtore. Qëfar roli luen në kombëtare? Sepse unë s'marrë vesh zhë nga futbolli femrave, në fakt. Luen mes fushore. Mes fushore. Në njëtë rol bën edhe tek Jubandanja. Tek Jubandanja në fakt bën shumë role. Më tepër je përqendruar tek mes fusha? Sulmi. Unë jam sulmuse. Sulmi. Sa gola ke shënuar gjatë kampionatit të fundit? Në fakt kam shënuar pak se kam luajtur qendër mbrojtëse. Okej, po ma bën kokën. E ti më vjen me një pikpamje tjetër ndërkohë dhe shohim se çfarë do të ke. Tani, kjo foto është përzgjedhur për të kuptuar si është Claudia në raport me intervistat, domethënë, dhe raporti yt me media në përgjithësi. Tu për çfarë po japje intervistën? Tu jam para dy viteve. Tu jam para dy viteve në federat kur ishte mramja gala e federat. Ku më lëllën gjithë ekipet... Qfarë po të pyes se këtu gazetari? Apo më kemban, më kumban, më të një... Si e mon... Si po duket atmosfera e fund vitit. Dhe në fakt si ishte atmosfera? Ishte krejt, si ishte bukur, që mrapa kam edhe Gjani Dibjazin. Kështu që ishte trajneri që nga ka bërë të ndihme krenar, e ke parë, besoj, atë për ju të shkëqyrë të Shqipërisë në Europian, ha? Po, normale. Okej, është momenti për të vajtur tek një pikpamje tjetër ndërkohë. Dhe sigurisht shohim përsëri Claudin në një version modele tani. Dhe duhet ta pranoj, futbolli dhe modelingu janë afër njëri tjetrit, në përgjithësi futbollistët meshkuj, por tani edhe femrat kanë tendenca për të bërë. Është varet te tipi i personit, për shembull disa vajza që luajnë futboll nuk i pëlqen ndoshta të jenë shumë feminile. I pëlqen ndoshta të veshen shumë sportive, por asnjëherë nuk janë veshur. Edhe vërtet si duke shumë sensuale, vërtet. Por më spjego pak, çfar avantajji ka të jesh futboliste në Shqipëri? Futboliste, sigurisht, tani jemi në hapat e parë të futbolit të femrave, me gjithë nuk mund të qojtë edhe fort hapat e parë se i bujnë disa vite. Nuk ka se ke shumë, se nuk ka se je në i VIP, se më thënë që të njërin gjithë, por... Jo, e kam fjale, a vinë shtesa, ofertet të ndryshme, për të pozuar, a ekziston kjo lidhje, po themi, në futbollin shqiptar dhe marketingu? Mund ketë dhe ka pas, por jo dhe shumë. Po për shumë të ftesat në permisione... Janë më të shumë, da, okej. E cimë të e me një pikpamje tjetër ndërkohë nga regjia, duke qënë se edhe minutat kalojnë në fakt, këtu po shikon do një ndeshje të kombëtares në Shkodër? Këtu është ndeshja Italisë, që ka lytë nëshin e... Oh, okej, okay, ndeshja zyrtarë, e? Se s'po më... Shqipëri-Italia, po jo? Po më duket... Jo? Shqipëria me Italin, më duket ka lytë. Po ka qëbosh stadiumi, me ndohë mirë njëherë. Ka kenë, ke ishim të ikë. Ah, okej, okay, pas ndeshjes kur u mundëm, do të thënë, 0-1, kam përshëtë 0-1, okej. Ishim kujtu. E përjetove këtë atmosferën që u kryuë në Shkodër, besoj, o? Në fakt, nuk isha shumë e lirëshme se onë, pavarësi se e në Shqiptar, onë isha tifuze zjarë të Italisë dhe nuk mësha me botë ti, po. Ndalu, do të pyes pak më vojë. Për këtë pjesë. Mirë, e cimë të jë me një pikpamje tjetër. Dhe shohim. Këtu jam në një dasëm të një show që e jam e që ka lutë futbol e jam për para. A është ngjyra jote e zeze preferuar?
Nga më të preferuar apo? Jo. Cila është ngjyra jote e preferuar? Sepse fustani vërtet të... Po nuk ka si kam ngjyrë. Mhm. Preferuar, por tani më pëlqen, ndoshta e verdha më shumë. Ah, okay. Të të pyes pak këto në përgjithësi futbollistët e futbollit fair janë të martuara, janë single si janë? Në fakt, ata që martohen e lën definitivisht futbollin. Vërtet ekziston kjo. Ata që nisin janë akoma single. Okay, në Jubandanja kush mbizotron? Vajzat single apo? Po, pra, ata janë single. Janë të gjitha, okay. Mirë, eci më tej me një foto tjetër, nuk e di nëse ka përsëri. Kjo është e fundit. Ku jemi këtu Claudia? Dhe ja, me kë jemi? Të jemi në shtëpi, dhe jam me pikën tënde në dorë, është vllai im. Okay, me siguri këtu je në një moment ditëlindje. Po, është 10. Nuk të pyes për moshën. Okay, nuk të pyes sepse e di që vajzat nuk pyeten për moshën. Besoj ke një marrëdhënie të ngushtë me vllajin. Po, shumë të ngushtë. Ndan të gjitha sekretet me to apo? Në fakt kjo është 17 vjeç, është i vogël akoma dhe po e dojmë shumë njëri tjetrin. Familja jote përbëhet nga 7 persona. Gjyshi, gjyshja, babi, mami dhe motra dhe vllai. Tani, nëse unë të pyet, motra më e madhe, më e vogël? Më e vogël, unë jam fëmija i madhe. Ti vajza më e madhe. Okej. Me cilin nga motra apo vllaut ke marrëdhënie më të afërt? Unë e kuptoj, të gjithë janë njësoj dhe të gjithë duhen. Po duken se motra është më e madhe se vllai, edhe duken se ai na të dy femra, ai na më të lidhur me njëra tjetrën. Ndaj më shumë sekrete. Por vllai është Hajde, më thuaj pak për çfarë të mërzit motra dhe për çfarë të mërzit vllai më tepër. Motra, për shembull, kur vesh në gjatë temën. Okej. Kur me rroba. Kurse vllai kur më kërkon me i bli dëgjona për shembull. Okej. A vin të ndjekin në Po, patjetër. Po i kam fancat e mi zjarr familje. Mirë, jemi ndalur kaq shumë tek pikpamja sepse në fakt kshu është biseda me Claudien, është momenti për të shkëputur pas siglës për të rikthyer në studio. Mirë, është momenti për ta bërë pak pushim, Claudia. Do shijojmë përsëri tingujt e Nora i Strefit. Nuk e di sa e dëgjon Nora i Strefin. Të tonin dhe imna. Të gjithë, në fakt, ja vlem për ti dëgjuar. Është një prej këngëve të repertorit të saj të vjetër dhe vjen pikërisht kënga Dy Shok. Kemi dëgjuar pikërisht Nora i Strefin dhe këngën e saj Dy Shok. Unë dua ta pyes në fakt Claudien pikërisht për shijet e muzikës në përgjithësi. Çfarë dëgjon? Ai një vajzë që dëgjon muzikë në fillim që ta marrim vesh? Unë një shumë muzikë dhe më pëlqen shumë të kthej me ritmet e muzikës. Përdor shumë telefonin, kufjet në vesh, gjëra të tjera, apo si dëgjon muzikën? Jo, muzikën që tani me zot e lart. Po. E ngresh shumë volumin kur dëgjon muzikë. Okej. Në stërvitje jo zbesoj të dëgjosh muzikë, sepse aty edhe nuk lejohet kam përshtypjen, a gjatë momentet të sërvitjes. E bojmë nga hethim rregull. Krijoni atmosferë kështu. Okej, më thuaj cilat janë shijet muzikore. Çfarë dëgjosh më shumë? Më pëlqen muzika që del për momentin, ditët e fundit. Muzika e fundit. Edhe fiksohem gjithmonë mas një muzike që më jep impakt pozitiv në momentin që jeni gjaj. Për shembull, ritmet e forta, gjëra të tilla, jo tek baladat, këngët e çepa. Po, baladat më pëlqejnë momentin kur e lidh me stinët për shembull, në vjeshtë, në dimër, shijojmë tepër balladë. Ose mund ta lidhni një këngë, për shembull, me një rast të, që mund të kenë. A do të thotë çdo këngë ka një rast të caktuar, një kujtim të caktuar. Më thoj pak me siguri të pyes për këngën Mike të Elvana Xhatës, ishte ndër të preferuar përderisa. Po, por më preferuam janë këtë në këtë verë, më pëlqen shumë kënga Tians, Kolumbiana. Po, ka qenë një ndër këngët më të pëlqyer në gjithë Shqipërinë, në fakt rezulton të ishte më e kërkuar, më e kërkuar. Edhe Tina Hyrik, kam bërë që në ikën, me një këtë këngë. Okej, ke ndikuar dhe lobuar për mirë në muzikën shqiptare. E gjitha të flasim pak për atmosferën e botërorit, nuk e di nëse e ke ndjekur edhe në Amerikë. Në fakt, më ka taku që botërori filloj në atë periudhë kur unë ika në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, interesimi nuk ka kënë si vitit tjera, të kënë parasysh. Se nuk e që në tani një këtë ndalemi. Se? është momenti kur i thash stop, do të flasim për më vonë, ma thuaj. Se ekipi jemi zemër, si Italia, nuk mujti me kënë pjesë. Ose nuk je vetëmi, ose edhe unë e kisha Italim, po... Po, unë e ditë ose jemi Italim. Po, gjithësësi e shijuam, po të rojë më qetë.
Pa pa, I nuk kishim emocione, nuk kishim nevojë për një mjek që të na rritë afër për pjesën e zemrës. Se do na bënin me zemër tek faza grupeve që nuk e kalonin deri në fund, deri në momenti, momenti më i bukur, më i gëzuar për ne italian, por u eliminu Gjermani. Okej. Është vërtet, nuk e di pse nga mund të kuptohet ky gëzim i vërtet i tifozëve italianë. Itali Gjermani jena. Jo, çështja është ne mundim e rrahim Gjermanin gjithmonë. Po kur na eliminohet, kena mund gëzuar. Megjithatë, më thuaj cila nga skuadrat të ka pëlqyer vërtet në këtë botëror? Për atë sa e ke parë. Në fakt, edhe me syrin e një profesioniste. Okej. Okay. Në këtë botëror nuk ka pas ekipe që janë parashikuar që do të fitojnë. Po, për shembull, është parashikuar Spanja, Argentina, Gjermania, Brazili, tani ata kanë ikur përpara. Domethënë kanë dalë ekipet që janë ekipe të reja. Nuk konsideronin. Po, ekipet që kanë lojtarë të ri, edhe unë fakt nga pëlqej shumë Franca. Kroacia, Belgjika. A mendon se mund ta fitoj Franca? Në fakt është një finale që nuk mund të mendohet një. Unë për vete jam me kroatët. Edhe unë. Okej, okay, kam përshtyje në përgjithësi në Shqipëri janë me kroatët, edhe si fqinë të mirë që i kemi, që i respektojnë, në respektojnë. Po, pasuaj që është një shembull i mirë që Kroacia ka 4 milion banor, edhe vërtet po, Franca ka 6-7 milion banor. Shqyqe, po edhe për më tepër që një kub bote në Ballkan na intrigon, ëh, për jerë vërtet nuk e kemi patur mundësinë ta kemi në Ballkan një kub bote dhe do të ishte hera e parë. Po, në finale beson që do të kemi një Kroaci pak më të lollur, duke qenë se në fakt që ka luajtur 3 neshje 110 minuta. Pikërisht. Nothing is impossible. Okej, okay, asgjë nuk është e pamundur për ta përkthyer. Është vërtet diçka e bukur besoj pjesa e finales. Ku do ta ndjekësh? Me kë do ta ndjekësh? Normal në shtëpi. Unë në fakt neshjet e botnorit i ndjeko me gjyshin. Edhe për kë bëjnë tifo në shtëpi të gjithë me Italinë? Tetojmë jena me Italinë. Nuk po pas gjyshe, imagjino gjyshin kur e bëjmë tifozë italiane. Po pas e zgjodhe një skuadër për të bërë tifo gjatë këtij botërori, son për shkakun bëra me Portugalinë, pastaj Argentinën. Edhe në Argentinën u bëra, unë kam Argentina dhe Belgjikën, një Belgjikë tash me Kroacinë. Te skuadra zemre, më fal. Mirë, është momenti për të bërë edhe një shkëputje tjetër. Do të jemi pikërisht me grupin e famshëm Spice Girls me këngën e tyre Wanna Be dhe më një herë më pas rikthehemi këtu. Një këngë vërtet shumë ritmike, pikërisht e grupit Spice Girls, është momenti për të vlarë tani tek 10 pyetjet. Claudia, të pyes pak, më thuaj dy karakteristika që duhet i ketë me patjetër princi jot i kaltër. Dy karakteristika. Çfarë duhet të ketë princi jot i kaltër? Me thoni sinqert, duket i sinqert, okay, mirë, edhe kjo është vlen, ëh, vlen. Ti je mirë. Okej. Okay. Edhe ti je lider në marrëdhënien tonë. Bukur. Me kë do të pije një kafe? Me nga personat që nuk e ke konsumuar kurrë një kafe, me VIP-at, me nuk e di. Nuk kishte dashur të pini një kafe me futbollistin tim preferuar, Del Piero. Cili? Del Piero. Del Piero, okay. A e kishte pranuar El Said Hyssen për burr? Futbolistin e kombëtarës, jo? Jo. Se? Te 20 shkon. Nuk shkon, ha? Sa fëmijë dëshiron të kesh në të ardhmen? Dy. Dhe çfarë, çfarë? Binjak, djalë vajzë. Okej. Okay. Sa vjeqe e ke mësuar bicikletën? 5 vjeqe. E ke mësuar vetë? Pa vetë, ma ta dy rrotët anash. Ku e bëm plajin më shumë gjatë verës? Në Maltëzi. Mhm. Për çfarë e gjelozon më shumë? Miken tënde të ngusht. Si kostyp të bukur. Okej, çfarë gjuri ka? Bëj qell. Bukur. Pjata jote preferuar, cila është në ushqim? Lazanja. Çfarë konsumon? Lazanjat. Dhe pyetja rallës është, cila është futbollistja më seksi e kampionatit shqiptar? A ka një të tillë? Apo është e vështirë për t'u veçuar? Në fakt janë tëna, mi po kështu janë... Po nuk veçan asnjërin? Nuk mund veqej se ka shumë. Okej. Okay. Mesazhi më i çuditshëm që ke marrë në inboxin tënd, qoftë nga Instagrami, qoftë nga Facebooku, nuk ka rëndësi. Një mesazh i çuditshëm që të ka ardhur dhe kjo është pyetja fundit. A marr tani bashk? Okej, okay, mirë. Vetëm se vetëm kam shkuar në Amerikë me bë letra. Claudia, duhet të falenderoj ja, vërtet për zemërsisht. Nuk e di si u ndjeve, unë e kam shijuar bisedën. Si në shtëpitë tënde. Më dohet vërtet qefi dhe pres absolutisht të vish edhe herë të tjera kur të kesh suksese të tjera.